Hartues se mbrojtës të kushtetutës së Kosovës janë bërë bashkë për ta shënuar 8 vjetorin e miratimit të dokumentit themelor të shtetit. Por, këtu në fakultetin juridik të Universitetit Hasan Prishtina, ka ardhur edhe dikush që nuk do të lejoj diskutimin. Nuk keni drejtë të shumë për kushtetutën asë për respektimin e sojë. E keni shkel kushtetutën edhe keni interpretu që keni dorë të vërë. Në sallë u desh të thirrej edhe sigurimi, i cili largoi ata që dolën kundër. E kur u qetësua situata, ish-kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani vazhdoi me fjalimin e tij duke treguar rëndësinë e këtij akti të lartë juridik. Identiteti i kushtetues përgjithsisht kërkohet në raportin mes njëjtësisë dhe vetës, do të thotë sa Kosova është e njëjtë, përkatësi sa është vetë vetja ose që dalohet, nuk dalohet ose nuk ka në bënë njëjtësi dhe ambientin që rëthëm. Radha për fjalim i erdhi edhe Ministrit të Drejtësisë, por në sallë ka mbetur edhe dikush për të aprishur randin. Këtë herë, sigurimi hasi në rezistencë dhe u desh ndërhyrja e policisë. Këta aktivistë të lëvizjes vetëvendosje vazhduan të akuzojnë kuqin e Hasanit si të korruptuar dhe shkelës të kushtetutës. Edhe kuqi është atë mrapa. Është edhe me Hasanin, ai ka shkelë kushtetutën, apo do të na arrestojnë. Në pamundësi për të vazhduar në kushte të tilla, u bëthire që seminari të vazhdojnë në sallë tjetër, ku lejuan të hyjnë vetëm media dhe të ftuarit. E këtu kuqi vazhdoi fjalimin e tij i papinguar nga askush. Sfidat që mendoj është ballafaquar kushtetuta, po besoj edhe ambienti kushtetues Kosovë pas miratimit të saj deri më sot, dhe besoj që në fund një ambient ku e qyri juridik dhe politik për kushtetueshmërinë dhe kushtetutën e Republikën e Kosovës sër. Kushtetuta e Kosovës u miratua me 9 prill 2008, ndërsa hyri në fuqi më 15 qershor të njëjtit vit.